Patrojnis të hi shumë të fortë gjatë natës. Ja dhe kompleksi apartamenteve të mësuesve të në Rough Rock. Se ka rënë i borë qamet, po rruga ka shpëlluar nga ngrica dhe për një ftohtë i hidhur. Vetë i hidhur se të edhe shbukur që është keq. Ajri është i pastër. Ja dhe qeni lagjës që më shoqëron nga të që shkoj sa herë që dal. Kujtan se po dalim shëtitje bashkë. Kjo qëtë roje për gjedhët që të mos ka përcejnë në teritorin e shtrive. Mori qenë, dalim, mësuar aftësira të tija. Ka re të dendro atje te. Edhe makina e prishur. Gjatë këreshti e nesë përse ishte makina aty dhe pa rrota. Dhe unë i thosha se do një njeri gjigant me dhëmë të fortë e kishte hiqur rrotat nësoj si që a hiqti. Ka marrë uri aty. Që marrë makine sepse do duhe shumë kosa të shkrinte akullin në gjamë. Pastaj shkollë nuk është me qëtarë. Është vërtet bukur përmërsi se ngrira, sa dhe po filmojnë, po mbaj kamerën në dorë. Këtu është stadioni i shkollës. Që vërtet po më parë se është shumë ftoftë. Kam ca biskotat shpifur në klasë. Arrito da te avvicinit e dia doi hai telefoni. Hey Miss Summers, I'm going. Good morning. I'm going to school and you're is following this. Oh really? Oh. Well, I just saw Miss Riggs's truck turn on. Obviously she was trying to get the ice off her. Oh, thank you. Yeah, I'll turn around.
Okay. Oh wow. Yeah, I'm already there, and I don't see any car in the parking lot. Oh, good. But it's beautiful all of a sudden, you know. I mean, as I said, the storm. Yeah, I mean, it's up to you, but I don't have key to the house, so that's another issue. Okay, I'll turn around then. Thank you for telling me. Well, after all, it was a nice walk anyway, without you. So. I see. Okay, my friend, thank you so much. Thank you for helping. Thank you for your support. Oh. Chi staat? Cheney, more. Never up, Flash. Never up. Never up. A tu se go këto shqipqeni në të qoshët të botës. There's no school, it's been cancelled, right? No, we have 2 hours late. I just spoke to Miss Summers. There's no car in the parking lot. She said... There's no car in the parking lot. Oh, really? Okay, well, I'll go home first anyway. All right, my friend, thank you. All the best. Sa qef shika. Shumë mirë që s'ka se shkollë sot. Do kthehem në shtëpi e dëmëronë. Me qenin për kam duket vetë si një personazh i Jack Londonit, ku personazhi një burr do shkonte nga një kamp në kampin tjetër në mesët e borës në Alaskë, edhe vendosi që të vinte shkurt. E dinte ku ishte kampi ku të shkonte, po sipas tij ishte rrugë e gjatë dhe vendosi të vinte shkurt. Nëse tipi shkurt, ai ra në urat e një liçenit të ngrirë teksa po ecën mbi akull dhe arriti të dilte, po nga që i hyri ujë në truf, ta nga dalë vdiq, ndërsa qeni mbjetoi. Edhe Jack Londoni, duke qenë një shkrimtar naturalist, i evidencë se më të fortët mbjetojnë. Dhe në këtë rast ishte qenia ai që ja arriti. Por shpesh mbjetesa jonë varet nga mënyra se si mendojmë.